4 vite pas tërmetit tragjik të 2019-ës, 102 familje në fshatin Marikaj të Vorës morën në dorëzim çelësat e apartamenteve të reja. I pranishëm në ceremoni ishte dhe kryeministri Edi Rama, cili tha se pavarësisht problematikave me pronën, projekti u finalizua me sukses. Kemi pas probleme si funda dini me pronën, me historit pa fund të mbivendosjeve, të... Por e rëndësishme është që tani kjo punë mbaroi edhe të gjithë juve do merrni shtëpitë më të mira se ato që kishit. Kjo është kryesoria. Do t'i merrni falas siç ju kemi premtuar. Kështu që janë prona juaj, mund ta mbani, mund ta jeni me qira, mund ta shisni, s'keni as 100 dark, as kredi, as detyrim tjetër ndaj shtetit, kuptohet drita do t'i paguni vetë. Sa ka që ende nuk ka përfunduar i gjithë procesi i rindërtimit, i cili parashikon të ndërtime të reja, por dhe rikonstruksione të objekteve aktuale, në përmjet një fondi prej 1.15 bilion eurosh, të siguruara në konferencën e donatorve në Bruxelles në formën e dhurimeve, granteve apo kredive të buta.